është një ngjarje jashtëzakonshme për shqiptarët anë kënd botës, por vetëm për ne këtu në Shqipëri është një ngjarje e përditshmërisë tonë, të përhershme, rutinë monotone që ne festojmë për çfarë do të gjëje që ndodh këtu në Shqipëri, ashtu kemi dalë edhe këtu rastësisht, por janë ata që kanë ardhur nga trojet shqiptare dhe nga diaspora që kanë ardhur këtu që po na ndezin paksa atë fitilin tonë për të festuar për shkuarjen e Shqipërisë në European. Është ndeshja e fundit që fitet për kualifikimin, por Shqipëria e ka marrë tashmë që me ndeshjen me Moldavinë, por sonde është një ndeshje sa për respekt për të pritur ata të ishuj Faroe. Mi 5 minuta në mbyllje të ndeshjes, Shqipëri ishut Faroe. Shqiptarët janë mëse të zhgënjur nga kjo lojë, as pak të bukur nga kombëtarja jonë, por ishin pritshmëritë mjaft të larta se gjithmonë e kanë krahasuar atë që kjo lojë do të jetë sikur Shqipëria do të luajë me një lagje të Tiranës, por sot rezultoi një ndeshje ndryshe, teje të zhgënjyese për të gjithë shqiptarët që prisin sot të festonin me një fitore, por nuk e di se si mund festohet sot hyrja në European duke barazuar me ishujt Faroe që gjithmonë e kemi konsideruar sikur po luajmë me një lagje të Tiranës. Është për të vlerësuar që tifozat shqiptar janë në mbështetje të kombëtarës, janë ndër të një tifoz na pëlqen. Jemi live, vlla. Jemi live. Jemi live. Jemi loja. Jemi disa minuta pas mbarimit të ndeshjes Shqipëri ishujt Faroe, teksa mbaroi 0-0, një ndeshje e vakët le të themi dhe raste shumë të humbura nga kombëtarja jonë shqiptare, tifozët po dalin nga stadiumi Air Albania dhe pritej për shkak se Shqipëria ka kaluar në European dhe pritej që të kishte një atmosferë festive, por teksa shohim këtu në ambientet e stadiumit Air Albania jashtë janë me qindra njerëz, por situata është mjaft e vakët dhe njerëzit po drejtohen drejt shtëpive tyre, banesave tyre dhe nuk është se kemi ndonjë atmosferë festive dhe që të lumturohen për atë se çfarë ka ndodhur me Shqipërinë që po shkon në European. A jemi live valla? Serbi, Serbi, të por si të duk ndeshëm, ndeshëm me këto ishën Faroe. Vaj lesht, shumë kesh, shumë kesh. Aprite, aprite që të tishë një atmosferë. Po kamera, do dalim televizorën. Kamera të jenë televizorën. Hajde pa, bro. A jemi live, ola. Serbi, Serbi, si motrën. Serbi, Serbi, si motrën. Ndeshja, ndeshja nuk ishte aq e bukur, përshëndesim Anin e Çimit, përshëndesim Flavion e Mondit, përshëndesim Brunon e Mondit, Bevlin e Durimit. Po edhe Mandin e Nishtullës. Edhe Mandin e Nishtullës, edhe këtë Bobin këtu. Po pse, pse nuk ka atmosferë, pse nuk është atmosfera festive? Po s'ka atmosferë, vla, po çao, vla, çao atmosferë. Më bëj pyetje. Si do duk nesha? Dobët shumë, vla. Shumë dobët nesha. Pa sulm, pa gjohë. Po Serbin çka kemi që vazhdojmë Serbin se lutim. Po se Serbia skuadër op. Jo skuadër, si shtet. Si shtet. Shaj si kurrë. Ka një pipi avion, vëlla. Jemi në zemën e festës, në ish blokun, aty ku tundet Tirana dhe të gjithë rinia e Shqipërisë, por edhe këtu, si në çdo vend tjetër, ndodh e njëta situatë ku shqiptarët sonde të zhgënjur pas barazimit me ishujt Faroe, nuk kemi atmosferë feste, janë të gjithë ata tifozët që po ikin të mërzitur, të zhgënjur dhe po shkojnë në shtëpitë e tyre. Kjo është situata që shihni pas mëherë.